Prania e depozitave të ujit mbi terracat e pallateve është ndruar në një rrezik serioz dhe të vazhdueshëm për jetën e mirë e qytetarëve në Durrës, në mënyrë të veçantë pas tërmetit të fundit nëntorit 2019. Adrianete ka pasqyruar vazhdimisht këtë problematikë në kronikat informative, por deri tani situata vijon të mbetet e njëjtë. Nga një vëzhgim i realizuar para ditën e sotme për të kuptuar se çfarë po ndodh realisht në qytetin bregdetar, vihet re se numri i depozitave të ujit mbi terracat e pallateve mbetet tepër i lartë. Megjithëse ndërtesat mund të jenë të dëmtuara nga tërmeti, asnjë mas nuk është marrë deri tani për largimin në tyre. Si pas inxinjerve dhe specialistëve, prania e depozitave të ujit në këto hapësira e rëndon ndjeshëm terracën dhe strukturën e pallatit. Zgjidhjet nuk mungojnë, por në Durrës askush nuk i ka dhënë rëndësi këtij problemi, ndonse kanë kaluar rreth 14 muaj nga tërmeti i fund nëntorit 2019. Largimi i depozitave nga këto sipërfaqe do të ishte një garanci e shtuar për qytetarët që jetojnë në këto ndërtesa. Banorët e kateve të fundit duhet të përballen në mënyrë të drejtpërdrejtë me këtë problem, i cili nuk ka marrë përgjigje as nga grupet e vlerësimit në terren. Edhe në fund qershia mbitor. Për ironi të fatit, edhe në terracën e bashkisë së Durrësit që ndron një depozit uji, dëshmi e indiferencës së autoritetit vendor në lidhje me këtë problematik, me të cilën përballen në përditshmërinë e tyre qytetarët. Në Durrës, më me lehtësi ndërrohen kryebashkiakët, sesa ofrohen shërbime për qytetarët, duke i dhënë siguri për jetën.